Njeri Engjull. Poezia është marrë nga libri Pasqyra e Shpirtit i Eti Engjull nga Sheqire Cina. Shpirti im është si bora. S'jam i ftohtë, jam shpirtmirë. Ndihmë Zoti më fal dora. Behet burim për të pirë. Qiellit të rëndë e dritë jap. Dritë dielli kam në sy. Krahnorin krejt e hap dashuri të të jap ty. Lutem që të ndrijë dielli, të jesh ngrohtë, të jesh njeri. Jam e gjerë sa ç'është qielli, jam e vogël sa ç'je ti. E vetëm se dua që njerëzit të më duan dhe t'i dua. Merrja dashurinë qiellit, jepu dritë rrugëve të tua. Fillikat dhe të mjerë, të bën koha po e shtyve. Hapi krahët merr të tjerë, jepu dritë nga drita e syve. Zemra rreh përmbrenda zemrës, zemra mbrenda gjoksit rreh. Jemi bashkë e jemi njerëz, dashuria mbrenda fle. Është njeriu si një lule, nxihet po që se e vret, nëpër rrugë e nëpër male, një veç një është kjo jetë. Shpirti i mirë behet si ves, behet ujë dhe ajër jep. Merre e rrite, do të mbesë si një foshnjë që qesh në djep.